bërë transformime të mëdha. A mund të na thoni ku mund të shihen këto transformime? Na punët i kena asist ashtu qysh duhet. Ja, si kena. Ja, po. Baba i ka asist tre djem n'shkollë. E mu më ka asist mu te shpia. Këto djem tjerë ka asist në shkollë. Aha, ma mirë. E po, baba yt kishte dhënë falas edhe truallin për ndërtimin e shkollës. Ë, sa ka ndikuar në bindjen e babait gjenerata e re e familjes suaj? Na asist tokën e kemi asist për me asist shkollën. E, nxënësat kanë asist në kom, kanë asist 20 vjet, 30 vjet, 40 vjet kanë asist në kom. Dimrit kanë asist nëpër ujë, natën kanë asist nëpër terr, kanë asist brigjeve, kanë asist kodrave. Na babën e kemi asist kollaj. Ju kemi gju tonë në koke, e kemi asist që tokën me asist, për me asist shkollën e re. A din, le të asishin fëmija ngat, tham, mos të asishin fëmija larg. Ti paske pak shkollë. Aha. Mirë po, me gjuhën diçka nuk është në rregull, hë? E, unë gjuhën e kom asisht në shkollë, veç se kom asisht bash mirë. Bile mësusi gjithmonë më asisht ke për vjeshtë. Aha, aha. Ti je i familjes progresive, prandaj ke kujdes edhe gjuhën ta flasësh pak më mirë, hë? Po, po, gjuhën e asishi unë, qysh jo. A, Allah, hele, a po rin me asisht te unë se unë.